jam pishmon edhe 100 herë po të lindja, do ta zgjidhja prapë sa fitën. Është vërtet se na kalon një jetë mirë, të lumtur, bashkërisht me te, po duke falënderuar prindrit tonë. Ndonë se njihën qysh nga klasa e 5 të shkollës filore, dashurinia shpreha njëri tjetrit, por i takoj jeta pas shumë kohësh si kolegë të punës. Zotri Sahiti ishte ai që mori hapin i pari, madje ai këtë e bëri përmes letrave. Që nga atëherë ai dhe zonja Safete nuk u ndan kurrë. Unë bashkëshortin e kom njoftë që nga klasa 5, por kemi qenë me një shkollë bashkë, edhe në shkollë të mesme e kom njoftë, gjithashtu në fakultet, ku ka qenë një gjenerat para me, edhe në punë kër kemi filluar të punoj në rost e ri. Në vitin 1974, me vdes prindi, babaj, edhe kolektivi i shkollës fillore në të cilën punonim, mi gjeni në rost e ri, erdhen të më shprehin ngushëllime, burra e gra. Kështu që aty të na lind, si thonë, ajo dzidza e zjarët që ndezë këtë vulkan, sepse nëna jem e ndjerë, kër e ka po se edhe Safitja ka qenë në ngushëllime, masi kanë shkue me pyet, thot, o birë, kush është ajo vajzë, e kujtë është, sepse me kam betë në zemër. Edhe kështu që pas ngushëllimeve, unë atyre e kam shfrytzuar rastin matë mirë për me i tregu se unë jam njëni prej atyne që mendoj për një jetë matë gjatë, për seriosisht. Mirë, po kjo ka pas rrethona tjera, sepse në kolektivin e vetë ka pas agjallar, ka pas edhe drejtorin djalë të agjës, edhe unë nuk ishta asë një mundësi, hapsin dhe mund mja shprejhë kësaj. Edhe në fund të vendosi t'ja bëj një letër, t'ja shkruj një letër. Letër të cilin e ruaj me aq xhelozi, edhe sot e kësaj dite, që këta e kam edhe këtu, prandaj kjo është, do më thënë, krejt ajo që më ka prunë deri këtu. Dashuria është arti zemrës dhe si e tili drejtohet drejt për së drejti zemrës. E dashura ime, po të të regoj që të dashuroj sinqerisht, edhe me qëllime të pastër ta njerëzore, por një gjë me mundon. Nuk e di a je edhe ti duke me dashur. E dashur. Nëse zë vend kjo letër në shpirtin tënd e imja je deri në fuqin e fundit. Ani pse letrën e ruan me shumë xhelozi, ai me shaka thot se asnjëherë përgjigje nuk mori. Kjo rrugë gjatë prej sa vjetë shobanën, nuk ta bëj halal që edhe së dhe kësaj dite, përgjigje në letrës nuk më ka këthi. Kjo më kanë dihmua për me ardhë deri këtu. Heshtja e saj, fashitja e problemeve në shpirt që i kanë kushtue, sepse ti ndrysh mrena, e ti mos i qitë shjasht, ti mos i tregosh as kujt, sepse edhe ne kemi pasen, se kemi pasen tre fëmijë i rritën. Përveç asaj, unë e thash në moshën 40 vjeqare unë jëmë dalë në gurbet, kjo ka njët 20 e sa vjetë veç me fëmijë, kështu që kjo ka qenë edhe nonë, edhe botë, po falënderit që i ka rriti, i ka shkollue, edhe më të voglin problem nuk e kom pasen me ta, se kjo ka qenë amortizuesi e më i madhi.
Zonja Safete me s'lo të shtregon për raportin e afër që kishte me Vjerën, duke thënë që ajo për të ishte krahu i djathtë i familjes. Babën, nonën, një herit edhe nonën e ndjerti, e falendroj shumë herë, po më shumë se nonën time e kam deshte edhe kam respektu. Ka qenë shumë e afërt me mu, gjithmonë ka për krah. Gjithmonë ka nejtë në krah djathtë e kam pasate. Po e ndje me afërt se me nonën time. Unë kur nonës time nuk i kam tregu diçka me thonë jo kështu i ashtu, ato e kam pasë për gjithë shka. Edhe kam qenë sigurt edhe afërt me te shumë. Besoni që shpesh herë unë kur e shoh fotografinë më ndëngjehem për te se e kam dashur në gjithë shpirt. Ka qenë vështirë në një ambient në atë kohë të punosh, fjalët që dëgjon, jo shkoj, jo erdhi, jo vone, para gjykimet, e ajo gjithmonë ka ndaj në krah. Mos i dëgjo të tjerët, shiko punën tone, vazhdo të ti punën tone. Shpesh herë kur kisha provime, ajo më thonë të shko kësa, dejti këto, ullë edhe shko kry provime. Shumë kom pas në dhe nga jo. Derisa e kam bashorten për kraje, edhe derisa e kam nonën me veti, dhe më hënë, do t'ja dalim, dhe më hënë, gjitha sfidat ose problemet që na paraqiten gjatë këtij rrugtimi, do t'i përballojmë. Nuk ka qenë punë xhelozie, për kundrazi, unë jam një krenare që kjo e ka akceptu Vjerën, edhe nana ime, dhe më hënë, ka gjetë diçka të kjo. Adin, ka gjithë diçka që i ka pëlqye edhe kanë kaluë bukur edhe janë rëfyë njona me tjetërën për qëfar do halli qofshin. Ikja Vjerës nga kjo botë ishte një përjetim i rëndë për të dy, me që zotri Sahiti nuk mund të ishte prezent as në ditën kur u varos. Se po ikë nga kjo botë njeri maj dashur, maj afert me mund që ka qenë ajo. Une kam një pengë rrëtë kësaj qështje, sepse në varrimin e saj nuk kam qenë. Kam qenë në botën e jashtme, edhe situata qëfar ka qenë 98-ën, dhe më hanë vëdhëzërit më thonë mua rreja tje ku je, më së të bajmë gajlin edhe tonën, sepse unë isha në gurbet, edhe kështu që këta e kam pengë sa të jam gjallë. Unë nuk tham që ka vdekë në nahitë, po ka shku dikun, ka shku dikun. Fal dashurisë që kanë, tani ndihen edhe më të përmbushur që kanë arritur të bëhen gjyshër dhe të rrethohen nga një familje e shëndosh 14 antarëshe. Kur nuk shkojnë në shkollë më nxes, pa në thonë mirë më nxes dhe pa në përqafë, më në thonë ditën e mirë. Kur nuk kthehen prej shkollë, pa në thonë mirë dita, pa në përqafë. Gjithashtu edhe në rami fal, nusës. Nusja i ka eduku. Sa ishën fëmija dvegjel, nusja kër i mërë të miqu me fjetë, gjumin janë zërte. Për qafë e nonë, për qafë e gjyshinë.